Përshëndetje, eselamu alejkum edhe njëherë për hajri o qoftë Kurban Bajrami. Me gjithë që kjo temë për cilin do të flasë sot, ishte e paralajmruar për dje, për shkak të Bajramit, dita e dytë e Bajramit, zijarete, vizita, të e uru njëri tjetrin, nuk arrita me e realizue, po dashti Zoti që ja sot, dita e tretë e Bajramit, po e ndaj me juve dhe po e shpjegoj çështjen e ilahis. Ilahis si muzikë, si poezi, çfarë është ajo? Prej nga e ka burimin, si është zhvillue për gjatë historisë e islamit, si ka ardhur tek ne, dhe e dyta, fenomeni i çoroditur i ilahive, ku kanë arrit të bëhen pjesë e pandashme e vokabularit islam, sa ata të cilët nuk e kuptojnë në esencë dallimet e farzave, të vajxhibeve, të sunneteve, që është normale, xhamati i rëndom mos me i ditë se anë çysh ide një hoç profesional, të arrijë deri në ato nivele sa të kujton xhamati sa është diçka prej parimeve bazë të islamit. Ilahi në kerre, ilahi si qomi pe i gjumit, ilahi para namaze, ilahi mas namaze, ilahi para iftare, ilahi me njerë si të bëhet iftare, terin në taravi, në televizion, ilahi në për darsma, ilahi në për deka, ilahi në për synetia, ilahi në për evinementet të ndryshme. Nëse për një me ilahit janë si alternativ e një muzike të shfrenuar që po e dëgjojmë në përditshmëritë tona, hajde, po themi se pranohet diqysh arsyetohet, bile edhe këto, jo në këto përmasa, jo sa të bëhet pjesë integrale e mësimeve islame, që në fakt nuk është, unë do ta shpjegoj, por së paku ta ketë një tavan, ta ketë një karar, të dihet. Për shka s'kam fol deri më tani për këtë temë. Kam besu se dikush prej hoxhallarëve me ndikim tek ne do të del, do t'i bjerë në vesh në sy kjo anomali, kjo çorodi e ilahive. Dhe do t'ja vthet njerëzve ato që po du tani me javthanone. Prita, ka kohë, e kam përgatit në fakt, edhe materialin, edhe në biletër, edhe tu pa e tu dëgjua se çfarë po ndodh, edhe kështu. Nëse ilahia është alternativ, hajde. Por ilahia nuk dohet të jetë zëvendësuese e leximit të Kur'anit. Aty ku dohet dhe atëherë kur dohet lexuar Kur'ani, aty s'ka ilahi. Aty dhe atje dhe kur do të shpjegohet Kur'ani, aty s'ka vend ilahia. Aty ku do të ketë vazë të shpjegohen parimet e islamit, të shpjegohet islamit, dinamikat e islamit për kohën e tanishme kur përjetojmë, aty s'ka vend ilahia. Jo, në asnjë mënyrë, askush mos preket nga fjalët e mia, sepse po dua ta shpjegoj një problem, po dua ta shpjegoj një fenomen të çoroditun, enorm, të papranuar logjikisht dhe islamikisht. Prandaj, duke pritë se po del dikush edhe po e shpjegon, unë thëshë hajt mos të përzina. Më gjithë që kritika është kritika konstruktive, kritika e bazuar mbi fakte dhe me niyet mirë, përveç është parim shkencor dhe parim i njerëzve të pjekun, është edhe porosia pejgamberit alayhi salatu wasalam, men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kush e sheh dikush një të keqe me dorë le ta ndryshon. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, nëse nuk mundet me dorë, atëherë me fjalë. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa hadha ad'afu al-iman. E nëse nuk mundet edhe me fjalë, atëherë spaku me zemrën le të thot, o Allah, rregulloje këtë punë, ndihmoje. Edhe kjo është forma ma e dopt e një njeriu që mund ta bëj. Megjithëse që hadithi ka tefsire të ndryshme, e në shumtën e rasteve interpretohet gabimisht dhe shkakton probleme, kur thuhet se me dorë do të më shku me angjit me dorë, njerit më thon mos e bëj, jo, në fakt fa in lam yastati fa bi qalbihi e bi lisanihi e bi yadihi, sefte me dorë ka të bëj me institucionet relevante të miren me një të ligë apo me një anomali, jo njeriu si individ. E nëse nuk veprojnë institucionet, atëherë febilisani është fjala për dietarët të flasin që të menjanohet, që të reduktohet ajo e ligë që ka marrë dhënë. E nëse as dietarët nuk guxojnë e nuk mund të flasin, atëherë me i qu durt për vjetë edhe me thonë o Zot, nimo, udhëzoj këta njerëz. Nëse ky hadithi nuk ka të bëj pikërisht dhe saksisht vetëm me këtë fenomen të çoroditur të ilahive, po dua të them se
dikush nga hoxhallarët do të dohej deri më tani ta trajtonte këtë punë. Po pse bash tani po e them, natyrisht i nxitur nga rasti të cilin e përmenda në statusin tim, rastin e faljes së namazit të Bajramit pardje. Prej kohës së namazit të sabahit, mas i përfundon, deri në kohën e namazit të Bajramit, një orë 10 minuta janë aty, nuk nin asgjë tjetër pos kumbimin enorm të zërit të ilahistit edhe ilahive. Edhe çfarë ilahi? Me çtime kajt, me tekste tallava, ta quaj. Po, bash tallava. Edhe ilahit e kanë, siç do ta shihni pak më vonë teksa e shpjegoj, ilahit i kanë normat e veta, i kanë hegjevaznet e veta, e kanë arudin e vet, i kanë strofat, i kanë bile ilahit këndohen me përmbajtje të evinementeve të caktuara. Ilahit e muajit Muharram, Dhulqaada, Dhulhijja, të muajve të ndryshëm, këndohen vetëm në kohët kur do të kënduar. Jo një ilahi që veprohet të ne, kënohet si për dek, si për darsëm, si për lindje, si për syneti, si për Bajram, si për Ramazan, kryesorja me çtime kajt. Në asnjë mënyrë. Andaj po them, edhe nëse është alternative diçka më të keqes, jo në këtë formë dhe jo në këto përmasa. Dhe në vend se në xhamia, edhe s'është veç kjo xhamia e mahallës tonë ku e falën Bajramin, këtu në Veternik. Kam dëgju edhe në për ilahit, në për xhami tjera. Zati është bo trend puna e ilahis. Kanë hi ilahit në për xhamia bashkë si kur teqe. Se në teqe, ilahit borimin e kanë në teqe. Se dhja e kini dit, e dëgjani pak më vonë. Orkestra, ilahistat jenë bo si shoqëri kulturë artistike. Folklor, me ato opremat, me ato pregaditje, teknologjin, e zërimit, e sene, jenë bo xhamijat si vende orkestrale ku këndot, jo më rëbur. Në ditën e Bajramit do të dohi të shpjegohi, vaz me u tregu aty. Tradite jonë ka qenë. Na u pregadit shumë një avdit për para për vazin e Bajramit. Me e trajtu e temën për cilën është Bajrami, edhe ajo është kurbani, është haxhi, është arafati, me folë për madhështin e haxhit, ati kongresi gjithbotnor islam, që ashtu do të duhej të ishte. Jo vesh shkohet edhe të kthehet. Bëhet Kabul, natyrisht, por nuk e lu në rolin si që ka. Me shpjegu haxhin, me shpjegu kurbanin, me shpjegu e mahsherin e Arafatit, rëndësin e Hajjul Wada të pejgamberit, të mesazhin e tij të cilin e jep. Çfarë na hyn neve në punët dhe në përditshmëritë tona, në ditën e Bajramit këto do të shpjegohen. Do të knohen salavate, tekbire vazhdimisht. Këto krejt, pra heken dhe janë fut ilahit në përmasa vërtet shqetësuese. Andaj, duke u nisëm prej ditës të Bajramit, thash po ka ardhur koha që une dohet me e nis, me ngrit zërin kundër këtij fenomeni të çoroditur që ka marrë dhënë ndër shqiptarët, ku ilahia, nga ata të cilët nuk e njohin në thellësi islamin, nga xhamati i rëndëmt, xhamati i sinqert i rëndëmt, ilahin janë të e këshyrë si diçka që është farz apo sunnet. Por, për me kuptue mesazhin tim dhe njetin tim dhe përmbajtjen e temës, unë që në fillim do të bëj një sqarim këto dhe të kuptohet sinqeriteti im. Pra, unë në parim nuk jam kundër ilahive si ilahi. Bile, nuk jam kundër asnjëres prej 17 llojeve të ilahive sa njihen në artin islam, në kulturën islame. Nuk jam kundër ilahive. Pra, unë nuk jam as kundër ilahive që quhen tauhidije, as kundër munagjateve, as kundër natit, as të ushihit, as kundër mevludit, është një nga ilahit e përdora, as kundër mersijeve, e vakfijeve, e sautit, e nefesit, e shogulit, nuk jam as kundër kasideve, as kundër salateve, salavateve, regaibijeve, as kundër tekbireve, as kundër tesbiheve, as kundër methnevive. Pra, nuk jam kundër as njërës prej këtyre, dhe po duhet të them se në i dije të gjitha këto, i kam lexu, i kam studiu, i kam dëgju shpjegimet për mbajtjet kur kryhen, çfarë mesazhe japin. Pra, përveç që nuk jam kundër, unë edhe i di
burimet i di këto gjana, prandaj nuk dohet të mirët fjala ime këto mesazhi im, se unë për shkak se jam kundër ilahive, e mos thash Zoti kundër ilahistëve, që i kam prej tyre disa i kam edhe miq, edhe i një përse afërmi, por që fjala ime të kuptohet me veshën e shëndosh dhe me syrin që sheh kfjellet. Në të njëjtën kohë, nëse unë nuk jam kundër ilahive, asnjëres prej këtyre 17 llojeve, unë jam kundër vënjes së ilahive në këtë pozicion ku janë vë sot. I papranueshëm. Jam thjesht kundër keq përdorimit të ilahive, kundër vënjes së ilahive në pozita, mos thash Zotit, të farzit, që kanë zënë kaq shumë hapësirë në për evinemente fetare islame. Pra, jam kundër asaj që tu imponohet gjemateve tona deri në këto përmasa, sa gjematet të kujtojnë se ilahi qenkan nga Kurani. Të mos u imponohet gjemateve ilahia si kur të ishte nga Kurani, apo si kur të ishte nga synneti, hadithet e pejgamberit, apo të ishte porosia e pejgamberit, apo e sahabeve, apo e tabiinve, apo e tabiinve, që në fakt nuk është asnjëra për këtyre. Pra nuk është as në Kur'an e as prej Kur'anit, as porosia e Kur'anit. Nuk është as në synnet, as prej synnetit, as porosi e pejgamberit. Nuk është as e sahabeve, e as e porosi e sahabeve. Nuk është as e tabiinve, e tabiinve, nuk është as njëna prej këtyre. Por, çfarë është atëherë ilahia? Ilahia ka të bëjë me disa sekuenca të kulturës islame, e cila kulturë fillon të pasurohet me ato adete, zakone, pra në mesin e tyre poezi, këngë, të cilat janë kënue në kohën shamaniste, metone shamaniste. Pra, pas pranimit të islamit të këtyre popujve dhe futjes së tyre brenda ombrellës islame, që e formojnë atë kulturën dhe civilizimin islam, ato këngët e tyre të vjetra, ato këngë shamaniste, ato poezit e tyre tani më, me që janë musliman të rinj, pjesë e shoqërisë islame, i ndryshojnë tekstet, i bojadisin, i ngjyrosin këto poezi të tyre me terme dhe terminologji islame dhe u prezentohen njerëzve. Pra, ilahit në fakt janë këngë, janë poezi, janë ilahi quaj si të duash. Ndesh thuj është një brum, ndesh thuj ilahi, ndesh një poezi, ndesh një këngë, është e njëjtë. Mos kujta se kur thuhet diçka ilahi, ka të bëj me shejtnin islami. Jo, kjo mashtrim. Dhe këtë po e shpjegojmë na. Këtë po dua me trajtu këto. Pse janë nën diçkafit një emën me kuptim islam, nuk do me thonë se të jetë gjë, atë entitet, atë këngë me njerë e bon si diçka islame. Jo. Kjo është mashtrim i hapur. Ilahit janë këngë shamaniste të kohëve para islame, të cilat futen në hemisferën e kulturës islame, me kusht që të mos bie ndesh me 4 burimet bazë të islamit, por si urf, si zakon, që nuk bie ndesh me këto, të pranohet me kusht që të mos kundërshtohet me Kur'an, apo me hadith, apo me qiyas, apo me ijma. Në fakt, nëse doni me ditë saktësisht se çka është ilahia, ilahia është shprehja më e fuqishme, më e drejt për drejt dhe më adekuate sufiste, mistike, ku si pjesë e tesavufit, se ilahia zhvillohet në fryma të tesavufit. Pra si pjesë e tesavufit, fillimisht të recituara e të kënduara në sohbetet të organizuara në për teqet e dervishve, më pastaj duke kaluar edhe në për xhamia, për gjatë zhvillimit historik të këtyre llojeve të ilahive, fillon të bëhet pjesë përbërëse e shoqërive muslimane. Përdoret në për ceremoni të ndryshme, ndër popoj të ndryshëm, në për kohë të ndryshme, dikun ma pak e dikun ma shumë, por të dini, dëgjues të njerëz të mirë, me gjithë që kështu,
kur dhe asnjëherë në asnjë shoqëri islame nuk ka ndodhur që ilahia të këndohet në këto përmasa, në këto mënyra dhe të futet kaq thellë në strukturën islame sa është bo dhe po bëhet tani tek shqiptarët. Popull i çuditshëm, për një me sui generis, sikur nuk e dim ato çka është ummetun wasata që e përmend Kur'ani, atë mesin e artë, sikur nuk e dim atë që e quan Aristoteli e virtyqme, mesin mes dy ekstremeve, sikur nuk e dim atë që e porosit pejgamberi, që thot se ne jemi ummet i mesit, ne edhe ilahit i kemi qmend, i kemi bo ilahistat sikur të ishin nuk e dije qka. Ku qkën hoxha, qfar do evinementi që bohet, hoxha flet aty, flet një profesor, flet një dietar, pakon edhe ilahisti aty nuk bën. Pa është be normale kjo, nuk është normale. Ju lutem, kjo nuk është normale, këta nuk e gjenë kërkon bash heq nuk e gjenë kërkon. Unë e folja për xhamin e Veternikit këto, këtë bukuroshet Prishtinës, në xhamit më të bukura, por kam dëgju se edhe në për xhamia tjera, bile një televizion Klani më duket e ka përcjell namazin e Bajramit në Peja, në xhamit Pejes, veç ilahia të qtim me kajt, në ditën kur dohet me pas gazmend, në ditën kur del pe xhamis me pas një frym, një energji krejtësisht re, sepse Bajrami jo për me u gëzu, jo për me kajt. Bajrami është kur dalsh prej namazit Bajramit me dalë si fitimtar. Ja unë, haxhia atje të ka thonën, o Zot, lebejk unë e po thëmë këto në xhamin e Veternikit, në xhamin e Pejes, e të Gilanit, e të Ferizajit, lebejk o Allah, që ku të ku marrë namazin e Bajramit. Ka marrë me u frimozu këto, jo me kajt këto, të ngue ilahi. Nejse, ilahit pra, ndesh quj poezi, ndesh kong, ndesh ilahi, është një brum, një malzeme. Ilahit si poezi, pra, poezia, përgjatë historisë, ka luajtur rol të rëndësishëm shumë. Ka pas ko deri vonë, besa edhe sot e kësaj dite, në për shumë popoj, ku poezia ka qenë frymëzuesi i jetës. Shkencat e ndryshme, intelektualet e ndryshëm, poetët, njerëzit këshilltarët, shkencëtarët, atë që e kanë thonë me poezi, sikur Dante Alighieri, komedia hyjnore, ose shumë dietar, edhe në islam. Në bilet e arabët sot poezia është një faktor shumë i rëndësishëm i retorikës dhe ligjerimet. Rrallë mund është me gjetë ligjerata e hutbe tek arabët që nuk i recetojnë 2-3 vargje të ndonjë poezie të ndonjë poeti me frymë islame. Pra, poezia si e tillë ka qenë shumë e rëndësishme. Poezia ka qenë e rëndësishme sidomos në kohën e gjahiljetit. Sikur që poetët kanë qenë njerëzit të cilët e kanë frymëzu, orientu, eduku në shoqërien, sipas asaj që ata e kanë pa, a gjithmonë në të shumtën e rasteve, në kuptime negative dhe negativisht e kanë udhëheq shoqërinë e gjahiljetit, shoqërinë para ardhjes së islamit. Thjesht poeti u konën shaman, poeti u konë haham, poeti u konën shërus, poeti u konë mjek, poeti u konë komandant. Te poeti kanë shku edhe kanë vetë a me hin luft me qëta a mos me hinje, a me bo qëtë pun a mos me bo, përshkak se poeti është besue se ka lidhje me gjin. Se cili poet i madh para islam e ka pas një gjin, ashtu e kanë shpjegue. Përshka sepse njeriu, si normal njeri, nuk mundet me dit ka shumë dhe të mbështetet fati i jetës tane në te pa pas pun në një gjin. Pra gjini është ai që e ka udhëheq. Atë shumë i kam besue. Prandaj poetët dhe poezia ka qenë kategoria më kundërshtuese dhe më konkurentive e pejgamberit dhe e misionit dhe vizionit të tij, e Kur'anit të tij dhe tonit. Këta dy janë konkurrent mes vete, sepse poetët dhe poezia nuk ka leju, nuk ka mujt të ballafaqohet dhe të pranoj një fakt të kryer, se retorika kuranore, që i kalon të gjitha retorikat evidente, po zëven në për të gjitha segmentet porët e jetës
shoqënore të arabëve të gadishullit arabik të atëhershëm, e më pastaj, elhamdulillah, në çdo cep të botës. Prandaj e kanë atakue këtë Muhammedin a.s. edhe Kur'anin. Prandaj kanë thonë për Muhammedin a.s. se e ka ky një gjin. Kush është ky gjin të cilin nuk e pasmi njoh deri më tani, dhe e gjet Muhammedi, edhe erdh me këto poezi tina që na i çmondoi tonat. Dua të them se ilahistat sot nuk do të zonë venin e poetëve të kohës së gjahiljetit. Ata vetë nuk do të me pranu, ani pse kanë përfitime të majme materiale. Allahu javdhasht, e javshtof me thas e me vagon. Në tonë s'po përzina. Unë e po flasë për një punë, për një anomali, për një problem, për një çmenduri shqiptare. O vlla, s'met ven pa ilahi. Leje që s'met ven. Edhe aty ku do të mu lexu Kurani, ku do të mu shpjegu Kurani, hadithi i pejgamberit, ku do të me fol një akademik, ku do të me fol një shkencëtar, në kohën kur këta do të me veprue, aty e ki ilahistin. Nuk është në rregull kjo punë, po e përsëriti për të dytën a të tretën herë. Pra, sikur në kohën e gjahiljetit, poetët që kanë qenë të tillë, sot me hesap janë boe ilahistat dhe ilahit e tyre, sikur poezit e poetëve. E konkuronin fjalën e Allahut, e retorikën e Allahut, retorikën e Kur'anit, e konkuronin pozicionin dhe pozitën e pejgamberit a.s. i cili e shpjegon të islamin, e jetëson të islamin. E kuptoni ku është krahasimi dhe përse unë, sidomos pas namazit Bajramit pardje, nxitem dhe e marr këtë. Thjesht poezit apo këngët apo të quajturat ilahi dohet me u shpjegue për me u kuptue. Për të mos u marë si diçka farz a vajib, a sunnet, a diçka e ngjashme. Por do të kuptohet se janë me prejardhje të shoqërive, bile dhe kasidet, një nga llojet e çetyne ilahive, çetyne poezive, janë me prejardhje nga koha para islame. Umrul Kajsi, Mulhelhili dhe poet të ndryshëm i kanë pas synimet, i kanë pas arsyet e veta për të shkru, megjithëse që poet të pazëvendësuar, por që ka ekzistu kasidja e që më vonë kasidja e merr një frym islame e që do të flas enkas për kasiden për me tërheq këtë dallimin midis kasides si kaside që frymzon dhe ilahive talava, shumica e tyre të cilat knohen sot një ilahi në 100 raste, 100 evenemente. Nuk e di ato kënu për dek, a për darsëm, a për bajram, a për Ramazan, a për vitria, nuk e di heq, një ilahi, një melodi, krejt një melodi dhe të tjera. Tash, ilahit i kanë studiu njerëzit. Arti islam, që është segmenti ma i varfër ndër shqiptarët, a ne dorën zemër, nëse e largojmë logosin të Shkupit, e Furkanin, e aty në burrave, të mëdhajt, madhreshëm në i konsideroj, disa herë kam folë për ta. Nëse i largon edhe pak shtëpi botuse, nëse mbetesh vetëm në botimet e punë të cilat i bëjnë bashkësit islame tona, unë po flas për këtë tonë në Kosovë, atëherë ne jo artin islam, po jemi ndër më të varfrit në botë, në kuptim të produktivitetit të nevojshëm si pas nevojave dhe dinamikave të tanishme. E sidomos në botime, në shpjegimin, arti islam të në është diçka shumë luks, xhamit, muzika, piktura, skulptura, jeta, rrugët, metodika, retorika, poetika, estetika, islame, këto të na ralli të gjënë në për xhamia tona. Këse nuk mësohen në FSI-n tonë, nuk shpjegohen, nuk i ipet e rëndësi. Allahi e rujt edhe bashkësinë islame edhe FSI-n i mësoft që të shkojnë krahas me nevojat, kërkesat dhe dinamikat e kohës që bashkësia islame e Kosovës. Jo vetëm të mbrohet për shkak se është e tillë si institucion, si nacion, por të mbrohet dhe promovohet dhe mbështetet dhe lavdrohet krahas kësaj edhe me aktivitetin e vet. Pra, arti islam i trajton këto çështje
çka është muzika, a lejohet muzika me def, pa def, me nej, me ata, me sene, që të mos lihet më pastaj temë trajtimi e njerëzve të papërgatitur profesionalisht të dalin me fetfa të ndryshme, duke mos e njohur gjenezen, mos them interpretimin e nevojshëm të Kur'aneve dhe ajeteve dhe Kur'anit, jo e këtyre sunetit, haditheve, por duke mos e kuptuar filozofin, thellësin, prapaskerën, me të rreshtat e ajeteve, dalin me deklarata e shpjegime që krijojnë pastaj konfuzitet në mesin e xhamatit dhe shqiptarëve këto. Sido që tjetë, ka shkencë që flet për ilahit. Një ndër dy studiusit më të njohur në botën islame që i trajtojnë ilahit dhe kanë shkruar për ilahit, për të gjitha llojet e ilahive, njëri është Mehmet Fuad Köprülü dhe tjetri Reshid Rahmeti Arar. Që të dy këta, ndër studiusit e parë dhe më të thellë, thojnë se ilahit në përgjithësi me të gjitha llojet e tyre kanë përbajtje shamaniste, kamiiste, baksisiste dhe ozaniste që pas kalimit në islam ngjyrosen, bojadisen me ngjyrime islame dhe futen në traditën islame. Janë të shkruara zakonisht me hexhewezni. Çka do të thotë hexhewezni? Hexhewezni është një metodik, një format i shkrimit të poezive që është përdorur tek popujt e Anadolit, te Selxhukët, ka Horasani, atje e përpijet këndej ka Anadolit, Turqia e tanishme. Hexhewezni, për mos më ju marr kohë e me dalue me bë dallimin midis hexheweznit edhe arudit, këtu dua ta shpjegoj vetëm nga një perspektivë tjetër. Pra, sipas Köprülys dhe Aratit, çto poezi të cilat quhen ilahi janë kënduar, janë shkruar me hexhewezni tek popujt shaman të Anadolit. Çto i kanë kënduar, çta popuj këtuhet, i kanë kënduar zotnave të tyre dhe i kanë quajtur ilahijate ose ilahi. Këto ilahi më pastaj fillojnë të përhapen me ngjyrime islame, sidomos pasi që Haxhi Bektash Velio, apo në kohën e Haxhi Bektash Veliot, i cili ik nga Horasani, në kohën kur i pushtohet atë dheu dhe i shkelet me thundër nga tatarët, ky në vend se me nejt aty dhe me krijue rezistencë, për shkak se ishte me ndikim atje, ky ato duqet në shpinë, ik pe atjetë dhe vjen në Anadol. E nga atje, Haxhi Bektash Velio, rrjedh edhe ky tarikati Bektashi, që janë këta mubareqat tanë në Tiranë e kanë bëhat krye gjyshatën, e të cilët në fakt i përze Kemal Atatürku, sepse tregojnë një destruktivitet shumë të rrezikshëm për Republikën e Turqisë pas shpërbërjes së Perandorisë Osmane. Kur dihet se tarikatet e Nakshibendit dhe disa tarikate të tjera në kohën e Perandorisë Osmane kanë arrit deri atje sa kanë qenë të fuqishëm, shumë herë me sfidu edhe sultanin, dhe sultani shteti islam pasaj javshe sherrin, sepse kur ngritjet e tyre të fundit e rënojnë deri në atë pikë sa Perandoria Osmane, krahas luftrave me Rusie, me Evropë, me këndej, e shpall shpërbërjen e saj, sikurse Gorbaçovi me perestrojkën e tij, përfundimin dhe shpërbërjen e Bashkimit Sovjetik. Sido që tjetë, nga koha kur Haxhi Bektash Velio vje në Anadol, fillon përhapja e ilahive me frym fetare, por gjithnjë me sens sufist. Që ta dini jo se ilahia si ilahi, burimet i ka në sufizëm, kjo formati ilahive që dëgjohet sot, janë këngë, poezi të recituara fillimisht në përteqe, janë frym sufiste, mistike. Përveç këtyre dyve, është edhe një tjetër me emrin Tahirul Mevlevi, i cili shkruan thellë dhe gjerë në artin islam, edhe thotë se termi ilahi nën kupton
poezit e shkruara nga poet mistik sufist me përmbajtje kryekput mistike, ai zëri që dëgjohet na për ilahi. Ajo është zot i bërun nga misticizmi islam, nuk ka bëj me sunetin e me Kur'anin e me sahabët. Jo. Ajo është tënë. Megjithëse që të na, imagjinoni çfarë logjike e mbrapsht. Më falni ka njerë, po do të me lëviz vllau jem Enveri më ka thonën, po livrit fort, kur pi bën videot, edhe po bjen sy të i kamën për mi kame të i regulue kam poshtë, i thash, këto e kam zakon prej kohës kur kam qenë në medrese. Rallë herë ku mujt me nejtën në bank në medrese, që shrej normal njeri. Po gjithmonë janë në kam të shti nër tjetërën, të ullë mbi janë në kam e sene, përveç këtyre gjanave të cilat i spjegova, e që deshta me thëmë falë se keshtu harrue, shisho, të na, në dishën, po më mërë me një setin, se ilahia s'është as në Koran, as me Koran, as në synet, as me synet, as të sahabët, as të tabeinit, po është pjesë e amputuar me kulturës artit islam, s'ka të bëjmë atje, tash nalën të na dhe debatojnë, vish dëgjani logjikën, nalën debatojnë a me vegla a pa vegla, a është mekruh, a është haram, a është halal, a është gjaiz, a është e lejume, a ka thonë pejgamberi kënej, a s'ka thonë kënej, sikur të ishte kjo, punë e Kuranit apo e Sunnetit, apo e sahabëve, tabeinëve, e tash me folë edhe për gjana sekondare të kësaj baze, rokën edhe debatojnë, bile e akuzojnë njëri tjetrin shumëran se ilahit e ati nuk bojnë se i ka me muzikë, se i ka me vegla muzikore, se ilahia nuk bën me vegla muzikore. O zotni, o vlla, o xhamat, njëjta janë. Në fakt ilahia nuk është kjo shka janë të e bo sot. E lemo të bisedohet rrallësoj, a me vegla, a pa vegla, a me nej, a me qiteli, a me... Po çfarë ilahije më është i kënon për njerëz me frymë kombëtare të njohër, edhe thu ilahin xhami të kënon në kohë taravive, në kohë midis taravive dhe të iftarit. A jam i qartë, se di sa. Pra, një debat shterp për një punë shterpe, të cilën e kanë ngrit në nivele të papranueshme, në nivele të farzit, të sunnetit, të vajxhibit, e kanë bohe vlla ilahisti u bo poeti i kohës së xahiljetit. Ilahia sot është bo ajo poezia e kohës së xahiljetit. Jo, nuk është dohet me qenë në këtë nivel, dhe nuk bën me qenë në këtë nivel. Nuk jam, apet po them, kundër, por jam kategorik, kundër vlerësimit dhe cilësimit dhe kundër trajtimit, mi adhonin derin këtë nivel. Gabim, lëshe Kur'anin vllavi jam kohën kur do të me knu Kur'an. Lëshe një tefsir, thuj hoxhës kalzo vaz, në bajram, para gjumas, mas gjumas, vaz, kuptoje islamin. Shumë është me rëndësishme. Shumë është me rëndësishme me ngu Kur'an. Nga Abdusamedin, atjetrin, nga Kur'an se ma min dikon të ti. Bile ka djetarë të cilët thonë se edhe leximi shumë melodik i Kur'anit është një farë me kruhe. Nuk është i livdushëm. Tem në vete kjo, tem e artit islam, s'pohin në tanë. Mirë është, e pranoj, në regull është, po në knash ka për dëgjojmë. Po, ilahien, me shtin vend Kur'anit, me prue derin këtë deregje, u vlavjem. Nuk po du me përdor terminologji bajagit të rana adekuate në cilësimin adekuat që e lyp ilahia dhe gjitha ajo që lidhet me ilahi. Si do që tjetë, ilahit ndohen në dy grupe. Ilahit të cilat këndohen në teqe dhe ilahit të cilat këndohen në xhami. Ilahit të cilat këndohen në teqe quhen ilahi murabbaije, për shkak se janë 4 vargjëshe, raba, erba, 4, ndërsa ilahit të cilat këndohen në përxhamia kanë emërtime të tjera ato që i rëndita në fillim. Qëto ilahit që këndohen në teqe, edhe sot e kësaj dite, prej fillimit të tasavvufit islam, ndohen pasaj në 3 kategori. E para janë ilahi qiyamie, ato të cilat këndohen në kam, qiyam, do të thot me nejt në kam, i ke pa ata dalin dervisht aty dhe e këndon sigur këta ilahistat tanë. Në mikrofon,
ka seminar, ka kongres, ka sene, në i tubim, në i qfar dhe qofti evenement që thiret në emën të islamit e sene mu knaq aty, vesh kur qohet ilahisti para mikrofonit thusa të knume në i koncert, në i kong. Struktura, veshja e jashtme, nuk po përkën me ato shka është të e knue. O çdo gjë e ka atë artin e vet, e ka estetikën e vet. Prandaj është shumë e rëndësishme që në FSI të futet estetika islame, të flitet për estetikën, të flitet për artin islam. Jo sikur një 2-3 vjet prallë. Jo, shqiptar do të me lexu estetikën islame. Ilahia e dytë janë ilahia kuud ose kuudie, që unë gjën kom kryq edhe kënon ilahisti aty, dervishi ose shehi ose përveç kësaj është edhe ilahia dauran apo daurie që këndohet derisa sillen të helvetitet e ata tarikatet tu sill edhe knojnë ilahi në të kaluarën. Pra, ilahit janë kënduar me tekste të veçanta për evenemente të veçanta. Se qysh i bojnë të na, a me hegjevezni, a me aruz, se çfarë është stili këtyne poezive, këtyne kangve që i bojnë të kangatar, edhe i këndojnë këta kangatar, që nështë edhe shahira, do të më thonë, nuk pe dije, shahir i këtyre kangve. Se në çfarë stili shkruhen, nuk e di. Po në e di se përpara, Yunus Emre, një ndër mistikët dhe poetet më të njohur të misticizmit, që melodit e ti, ilahit e ti, sot i ndëgjon tërthorazi dhe her pasere vargje edhe në për ilahit e tona këto. Ai shkruan me një stil preciz. Ilahit, poezit të arabët shkruhen me ato formate tepër strikte, nuk guxon me levit zanorja pe zanorës. Rreshti i parë me dytin, me tretin, apo strofa e parë me dytin, apo e shtata me të parën. Ato janë sikur kallëpet të orës Sergisov, që nuk guxon me levit asnjë milikron. Se te ne qysh i shkruajnë këta poetët tanë, këta ilahistat tanë, nuk e dije, ata ne të tregojnë se me çfarë stili bëhen ilahit, por unë e di se këto ilahit arabe, ilahit turke, janë shkrue me stil gazel, e me stil koshmak, e me stil rubai, e muhammes, e musaddes, e musabba, e muthammen, kejt janë stile të veçanta dhe fjala ilahi që ta dini, është nga Anadoli, jo nga tokat arabe, por është nga Anadoli, nga Turqia. Ilahi, ilah i thuhet Zotit, ilahi, që kjo ija është një sikur paramër pronor dhe e bën që i përket këti. Pra, Abdul Wahhab, Wahhabi, që i përket Abdul Wahhabit. Ebu Hanife, Ebu Hanefi, që i përket Ebu Hanifës, që ka të lidhje me Ebu Hanifën. Ilahi, që ka të bëj me Zotin, dhe ilah i kanë quajtur të gjitha zotnat. Ndësa, në tokat arabe, në gjuhën arabe, që të këngë, të cilat e kanë një farë fryme dhe terminologjia islame, ose quhen e shidet të dinije, himne fetare, këngë fetare, ose el eghanit dinije, këngë fetare, ose el mevalid të na quhet me vlot, ose et daurije dhe të ngjashme. Varësisht prej përmbajtjes dhe varësisht prej strukturës së përpilimit të tyre poezive dhe këngëve të cilat bëhen. Përveç kësaj, para se ta përfundoj këtë, dua ta ceki me edhe një gjë me rëndësishme. Në videon e ardhshme, se po e shoh se këto është e pamundun me e përfundue, në videon e ardhshme do t'i shpjegoj me izën e Zotit çka janë kasidet, çka janë salatet dhe salavatet, çka janë tekbiret, çka janë tesbihet, çka janë krejt një nga një 30 minuta, s'ma mërmene që ka me zgjatë, për me e kuptue jo realisht se këto forma të poezive që shkruhen. A dini jo se salatet e salavatet ato që knohen ose tekbiret, Allahu Ekber, la ilahe illallah, wallahu Ekber, walillahi l'hamd. Kë nuk ka të bëj me pejgamberin. Këto se ka thonë as pejgamberi, as sahabët. Se kush e ka thonë, dhe kur e ka thonë, dhe çfarë roli ka pas Harun al-Rashidi, dhe hulefat në futjen e këtyre gjennave brenda strukturës islame, do të spjegoj në videon e radhës, të dytën dhe të fundit,
Pra, do të shpjegoj. Edhe këtë kasiden, dalimin mes kasides edhe ilahis, pastaj prej nga rjedh kasidja është sunneta, nuk është sunneta, qyshat e kesen, çka janë salatet, çka janë salavatet, çka janë format e tjera poetike, të cilat me kalimin e kohës kanë arrit deri në këtë deregje sa nga masat normale, xhamatet normale, po kujtojnë se janë pjesë përbërëse të islamit. Deri atëherë, mirëmbëjtje, wassalam.